Nuk kena mos një fare, sot një 110 bileko këndë ali i plehnit. Ky alarm i ngritur prej ditësh nga fermerët, duket se nuk e ka vënë shumë në lëvizje qeverinë. Madje në seancën parlamentare, ministrja e bujqësisë Frida Krifca argumenton me ndryshimet globale, por edhe duke folur në terma të përgjithshëm. Ka qenë Erion Braçe, i cili nga foltorja Kuvendit, ka bërë një llogari të kostove dhe shpenzimeve. Pikërisht për ministrin, 3.000 lekë shkon plugimi, frezimi dhe mbjellja. 1.200 lekë shkon fara, 12.700 lekë shkon dabi dhe ureja, nitrati që duhem pas, 6.200 lekë janë vaditje, korje, punë, të tjera të domosdoshme për këtë produkt. 23.100 lekë në total dhe ku 25% të kësaj kostoje e zëm vetëm plerat kimike. Rendiment 8 kuintal për dynym, gjithë e gjithë 25.600 lekë të ardhura. Këtu kemi 2.500 lekë fitim. Nga ana tjetër, Krifca në interpelancë deklaron rritjen e mbështetjes financiare. Sigurisht që mjetet në dispozicion për të devijuar këtë tendencë globale janë të kufizuara, pritet të injektojnë në sektor rreth 27 milion euro, vetëm për këtë vit. Një nga zgjidhjet mbetet liberalizimi i tregut, ndërsa Braçe flet për mbështetjen me para të pak biznesmenve. Kur fillon detajimi në nene, ku ndërthënjet bëhen aq të mëdha, sa që nevoja ka qenë shumë e madhe për të mbështetur një grusht oligarkësh edhe në tregtinë e plerave kimike në gjithë vendin. Prej disa muaj, çmimi plerave kimik është rritur gati në tre fish, duke bërë që mja fermer të shkojnë drejt falimentit dhe t'i drejtohen emigrimit.